Para nuk ndodhi një analizë e përgjithshme për situatën ku është Partia Demokratike, një analizë për humbjet e zgjedhjeve të vitit kaluar, e cila duhet ishte shtëruese për Këshillin Kombëtar, sepse ishte hera e parë mbas 4 vitesh që Këshilli Kombëtar mblidhej dhe ky është forumi më i lartë politik dhe duhet jetë i Partisë Demokratike. Nuk u la mundësi një pjesë të kundërshtarëve që të diskutonin, ata që dëshironin që diskutonin në parim për sa i përket statutit apo një statuti alternativ. Çfarë do thotë nuk ju dha mundësia? Pra donin të kërkuan fjalën dhe nuk u lejuan. Po, u kërkuaj që të futej në renditë të dyja këto pika dhe nuk u pranuan në fund fare, madje ka pasur edhe 2-3 anëtar të Këshillit Kombëtar, të cilëve nuk ju dha fjala dhe u larguan në mënyrë mjaft të rënd, faktikisht. Ata u larguan shumë të pesmatuar. Në vot ideja për të folur ata? Kryetari nuk dëshiroj që të hithte në vot, por sepse kërkoj me njëherë që të kalohi direkt nen për nen, u kërkuan nga antarët partis, zoti Imami, zonja Bushati, që e para të shifet në rrath par kuorumi, sepse nuk ishte një mbledhje normale, në qofë se fillon mbledhjen me njëherë me kalimin nën për nën të një statuti, apo të një ligji, apo të çfarëdo, kur nuk e parë kuorumin, nuk e folur për rendin e ditës, a ka propozime në rendin e ditës, procedura që do ndiqet, pra të gjitha këto mungonin. Si përfundim, zoti Basha ra dakord në fund dhe u hodhën më pas, u shprehen këto alternativa, u hodhën në votim dhe, natyrisht, duke qenë se votimi është me duar, ato ranë.